në emisionin Harku në televizionin Opinion si çdo të mërkurë dhe sonte. Sonte do të flasim për aktivitetet rinore dhe për të folur sa më gjerë për këtë temë, unë sonte kam tëftuar kryetarin e këshillit të veprimit rinor këtu në Prizren, Leotrim Gërmizaj. Mirë se erdhe, Leotrim. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesën. Asociacioni për kulturë, edukim dhe arsim Akea, Ditar Kabashi. Mirë se erdhe, Ditar. Mirë se erdhe, është klasi. Dhe nga organizata jo qeveritare ty, Visar Haji Fazliu. Mirë se erdhe, Visar. Faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe ju që erdhët. Po filloj me ju, Leotrim. Në përgjithësi do doja di suksesat se sa janë realizuar projektet që janë ndërzuar te këshilli veprimit rinor. Deri më tani është fjala. Edhe një herë ju falenderoj për ftesën. Juve si përgjegjës të emisionit, po edhe mediumin tuaj që në mënyrë të vazhdueshme ofron hapësirë të konsiderueshme për gjitha aktivitetet rinore që zhvillohen nga organizatat dhe subjektet rinore në qytetin dhe në komunën e Prizrenit realisht. Këshilli veprimit rinor lokal është struktura më e lartë e përfaqësimit rinor në qytetin e Prizrenit, pra është një lloj rijeti organizata dhe grupeve jo formale rinore që veprojnë në komunën e Prizrenit. Ne i shërbim de facto si një urdhlidhje ndërmjet interesit të organizatave rinore në njërën anën, kash i institucioneve që ushtrojnë autorizime publike në këtë rast komunës së Prizrenit dhe në mënyrë të vazhdueshme ne jemi përgjegjës të ofrojmë këshillëdhënie dhe rekomandime për sektorin e rinisë që veprojnë kuadër drejtorisë komunale për kulturë, rini dhe sport. Pra, misioni jonë primar është avokimi edhe presionin, kuptimin pozitiv të fjalës për të avancuar gjitha ato politika që prekin interesin e organizatave rinore, rrjedhimisht grupeve rinore dhe trive aktivistë që veprojnë në komunën e Prizrenit. Pjesë e këshillit veprimit rinor lokal janë 11 anëtarë që i bie organizata rinore, grupe jo formale, dhe njëkohësisht përfaqësues të këshillave të nxënësve të qytetit Prizrenit dhe përfaqësues të parlamentit studentor të Universitetit Publik. Që nga ekzistimi i këtij këshilli, realisht na jemi njëri prej këshillave të parë që ekziston në Republikën e Kosovës. Do të thotë i kemi parapri ekzistimit edhe të vetë ligjit për fuqizim dhe pjesëmarrje të rinisë, sepse ligji për fuqizim dhe pjesëmarrje të rinisë është aprovuar më vonë në kuvendin e Republikës së Kosovës. Është një ligj bazik i cili përcakton disa hapësira dhe obligime të institucioneve tona qoftë niveli qendror dhe ato lokal, ka shik strukturat të përfaqësimit rinor. Do të thotë në brenda këtij ligji një hapësirë veçantë, dispozitat veçanta flasin edhe për funksionimin e këshillit lokal veprimit rinor, sikurse në Prizren që funksionon këshilli lokal i veprimit rinor, këshillat lokal të veprimit rinor funksionojnë edhe në 30 komuna tjera të Republikës së Kosovës. Do të thotë janë njësi të pavarura që përfaqësojnë sektorin e rinisë në nivelin civil. Do të thotë është një civile të sektorit rinor. Dhe din nga shoqata Akea, cilat janë aktivitetet që i përkasin rinis, për shpjala për në Prizren. Asociacioni për kultur, edukim dhe arsim me akronim Akea, është një organizatë themeluar në vitin 2004 në shumicën e qendrave të Republikës së Kosovës. Një herit, po atë vit është themeluar edhe Dega e Prizrenit, ndërsa Selia qendrore është në Prishtinë. Se cila Deg ka strukturën e vetë organizative, në të cilën bën pjesë hierarkia dhe komisionet të cilat veprojnë në zhvillimin dhe realizimin e aktiviteteve të ndryshme, të cilat parashihen në fillim të vitit dhe në fund bëhet bilanci i realizimit të tyre dhe suksesi apo eventualisht dështimi i realizimit të tyre. Së këndemi, njëri ndër komisionet e organizatës AKEA është edhe komisioni i rinis apo sektori i rinis, i cili ka një gamë të gjerë të fushveprimit. Ne më shumë, ne jemi të prirur në dy lloj qasjesh të aktivitete. Aktivitetet në njërën anë janë të karakterit edukativ arsimor dhe aktivitetet e lloj të dytë janë më shumë të karakterit rekreativ dhe sportiv. Varësisht prej tendencës dhe nevojës të cilën e shohim ne që është tek rinia e Prizrenit, mundohemi që ta plotësojmë atë boshllëk që eventualisht mund të gjendet. Ne i kemi disa aktivitete bazë të cilat realizohen çdo vit dhe kemi aktivitete të tjera varësisht nga sezona dhe sesionet e realizimit të tyre.
Momentalisht, këtyre ditve, unë do doja të ndalesha në disa nga aktivitetet aktuale që i bëjmë. Janë kurset përgatitore për pranim në fakultet të mjekësisë. Viteve të kaluara kemi zhvilluar... Është vetëm për fakultetin e mjekësisë? Njëri kurs është vetëm për fakultetin e mjekësisë. Kemi pasur edhe kurse për përgatitje për provim pranues në fakultetin juridik dhe atë ekonomik. Për ndryshe, tani e dikun 5 vite, nëse nuk gaboj, zhvillojmë edhe kurset përgatitore për test të maturës, për maturantët cilët e përfundojnë shkollën e mesme, në lënd bazike dhe ato profesionale. Me që rast angazhojmë profesor nga lëmi të ndryshme, që tu vi në ndihmë nxënësve që pretendojnë të bëhen student në Universitetet e Kosovës. Po ashtu, sot kemi përfunduar edhe kuizin ekologjik, finalin e kuizit ekologjik e kemi zhvilluar në ndërtesën e komunës së Prizrenit, një aktivitet ky i cili zhvillohet në bashkëpunim me drejtorinë e shërbimeve publike përkatësisht departamentin e ambientit, ku si fituese ka dalë shkolla fillore Fadil Hisarit, të cilët edhe njëherë i përgëzojmë për suksesin e tyre. Po ashtu, përveç aktiviteteve edukative, kemi edhe ato rekreative, po të cilat në vetën ngërthejnë edhe një mision të caktuar, si për shembull turniri i përvjetshëm për nder të pavarësisë e Republikës së Kosovës, aktivitete humanitare, ta zëmë turnire humanitare her pas here zhvillojmë, e kështu me radhë kemi edhe shumë aktivitete tjera, besojnë ndërkohë në të ndërlidhe. Visar, do da e di më shumë aktivitetet që i përkasin sektorit rinis nga organizata juaj? Kryesisht është organizata, është organizata rinore që gjitha aktivitetet i ka fokus pikëspari rinin. Ne kemi të ndarë dy realisht aktivitetet tona në tri shtylla kryesore, në edukim, në shkëmbime dhe vullnetarizëm. Gjithë si cilë aktivitet i cilë realizohet nga organizata e qeveritare të thyrë, ka bazamen, do më thonë, punën vullnetare. Do doja të ndalesha në një ndër projektet e fundit, do më thonë, që është duke u realizuar, është kursi gjuhëve të huaja, i cilë ofrohet falas për studentët e universitar, do më thonë, të Universitetit Prizrenit dhe universitetet e tjera private që egzistojnë në Prizren, dhe nxënësat e shkollave të mesme. Ofrohet tri lloj kurse, kurset e gjuhës italiane, kurset e gjuhës gjermane dhe kurset e gjuhës franceze. Gjithashtu janë përgatitje të një projekti i cili është suportuar apo është mbështetur prej programit Youth in Action të Komisionit Evropian, i cili do të realizohet me datën 2-9 qershor, ka të bëjë për drejtat e njeriu. Do të realisht do të marrin pjesë trit, përveç nga Kosova, do të marrin pjesën nga 7 shtetet tjera, si nga Shqipëria, nga Macedonia, nga Serbia, nga Lituania, Estonia, Italia dhe Spania. Po ashtu në vazhdo në aktiviteteve të organizatës sonë, kemi realizuar edhe aktivitete për ambientaliste, së fundi kemi realizuar edhe kampin i cili është bërë për ditën e tokës më 22 prill, kemi realizuar në kampe në shtëpinë malore, ku është bërë pastrimi dhe mirëmbajtja e vendeve ku është ndezur zjarret, pasaj ka pasur edhe trajnime për ngritjen e vëdijsimit përveç ambientit edhe menaxhimit të zjarreve në pikniqe. Gjithashtu është realizuar edhe një projekt për ditën e pavarësisë me qenë sot se ka është realizuar edhe pedalo, është ashtu pedalo për 17, që cilë ka pas si qëllim për ngritjen e vëdijsimit për tritë që të përdorim më tepër bicikletat. Bicikletat. Semi me ty, Visar, Barcamp organizohet nga ju. Do të thotë takimet cilat në fakt do më thoni zhvillon jo bisedat. Po, Barcamp është një gjarë... Pjesmarja e trive, se ju keni debate. Po, Barcamp është një gjarë jo formale. Sa është pjesmarja e trive? Të marë parasysh që trit apo dhe janë konsumu me trajnime të lojt formal ku me njën është trajnirje dhe në në tjetër janë pjesë marësit apo tri tjerë. Ne realizojmë një takim që është i përmuajshëm, në shumë në thonë pak më ndryshe, me qenë sa më jo formal, në baret, në apo kafiqet të Prizrenit, ku shumica e trive gjendën aty, dhe ne caktojmë temën varsisht prej interesit apo prej edhe sugjerimit të trive,
dhe i sjellim spoku tre fals apo katër varësisht prej temës, ku diskutojnë, domethënë përveç se pinë trit një kafë apo një pije në kafeç, hajde diskutojmë për diçka të mëshme. A mund ta di cilat janë nga temat që keni diskutuar? Po. Zakonisht këto tema në Barkandër diskutohen për tri çështje kryesore: teknologji, për ndërmarrësi edhe çështje sociale. Së fundi, domethënë edicionin e kaluar, edicionin 11 ka qenë i Barkampit, kemi diskutuar për festivalet të cilat realizohen në Prizren. Kemi diskutuar pasaj për temat teknologjike si open source, për Wikipedia, për Wiki Academy, për tema ndryshme për ndërmarrësi, cilat kanë pas për ndërmarrësi hoteliere, për ndërmarrje që në realizu nga vetë të rritë, dhe kemi tentu që përmes këtyre përvojave të cilat kanë arritë, të shkrëmbehet e këtëri tjerë. Gjithmonë atë kuptimin që të bëhet në mënyrë jo formale, thjesht une apo dikush tjetër ka arrit diçka, edhe hajde ti qesim tavolinë, edhe pse mos çajo ideja e Barkampit është për thjesht me shkëmby informacione sa më tepër, se ne mendojmë që shumë aktivitete realizohen në Prizren apo dhe Gjekundi, mirë po i mungon ajo rrjedhimi i trimit apo dhe shkëmbimi i formatave. Pa. Lotrim, këto ditë keni mbajtur një takim me presidentin e Konfederatës Zvicrane. Do të e di më shumë se çka është biseduar dhe cili ishte qëllimi i këtij takimi. Para se të fokusohem në pyetjen juaj konkrete, unë para së gjithë është sekretari i Këshillit të Rinisë, kryetari i Unisë së Prizrenit. E kam një lloj privilegji për shkak që ne si sektori i gjitha organizatat rinore, qoftë organizatat e kolegëve të mi që gjenden këtu në studio, e kanë synimin dhe vullnetin e mirë që të punojnë aktivitete dhe të realizojnë projekte dhe nisma cilat janë favor të zhvillimit të kapaciteteve cilat i posedon rinia Prizrenit, kur kemi parasysh që 50% i demografisë përgjithshme në nivel nacional është thjesht popullatë e re. Na jep me kuptuar që nuk mjafton veç institucionet publike ato që ka po bojnë, po realisht edhe shoqënia civile duhet ta bëjë atë punën e vet. Tjetra gjë, ne si Këshilli Lokal i Veprimit Rinor, si bartës e sektorit rinis, në mënyrë kontinuale kemi ofruar hapësirë për çdo organizatë rinore, qoftë organizatat anëtare, edhe AKEA për shembull, dhe ka përfaqësuesin e vet në Këshillin Lokal, edhe përfaqësuesi reprezentuesi i organizatës thyë është pjesë e antarësisë Këshillit Lokal Veprimit Rinor. Kemi facilituar në shumë procese që ata e kanë pa të arsyeshme që ne të jemi aty, qoftë unë individualisht si Leutrim apo qoftë edhe resurse tjera të cilat i posedon Këshilli Lokal Veprimit Rinor. Realisht ne përfaqësojmë sektorin e rinisë më gjër, edhe në çdo organizim nacional nivel shtetit po edhe jashtë shtetit, ne përfaqësojmë organizimin në rinor të qytetit të Prizrenit. Në këtë domen, kur kemi organizime të tilla, për shembull, tash së fundi ishte edhe një vizitë zyrtare edhe presidenti i Konfederatës Zvicrane, i cili në sensin e një zvicrani të vërtet preferoi para takimit zyrtar me bartësit e institucioneve tona shtetërore, fillimisht takohet me një grup të rive aktivist, dhe ma ndej tha, do të vazhdoj të ndjekja agendën zyrtare, një gjë që neve na la në një surprizë, për shkak që ne këtu jemi mësuar atë burokracinë e pushtetarëve tonë përgjithësi. Edhe takimi ishte shumë konstruktiv, patëm mundësi se cili prej trive që ti thonim ide tona rreth mundësive dhe sfidave që i atakojnë tri të Kosovës, ishim diku 10 tri cilët përfaqësonim rajone ndryshme brenda Kosovës. Për shembull, unë përfaqësoj aty regionin jugor të Kosovës që përfshin gjitha komunat që operojnë në regionin jugor. Çështja tjetër është që njëna prej aspekteve më të rëndësishme të sektorit rinisë edhe të funksionimit të organizatave rinore është parimi vullnetar. I përmendën kolegët e mi, gjitha këto aktivitete nuk do të kishin mundësi të realizoheshin në praktik nëse nuk do të ishte kontributi aktivistëve dhe vullnetarëve të shumë, të cilët sa me një organizatë aq edhe me organizatën tjetër participojnë në mënyrë vullnetare. Njëna prej objektivat tonë më të mëdhej në vitin 2014 është pikërisht njohja e punës vullnetare.
shpresojmë që pjesën e dytë vitit do të thotë pas muajit qershor, pas datës, pas zgjedhjeve nacionale, ne do të bëjmë presion dhe do të avokojmë te komuna Prizreni që rregulloren që është aprovuar nga Asambleja Komunale për Vullnetarizëm, ta jetësojmë në praktik, që i bien çdo i ri, edhe çdo aktivist tjetër që ka prodhu punë vullnetare, që ka kontribu në vullnetarizm, ti njët puna e ti angazhimi vullnetar, përmes një certifikimi formal gjyrtar që e bën institucioni me këshillën lokal veprimit rinor si një mekanizm i përfaqësimit rinor. Sfidat janë shumëta, sidomos... Ndale Shalotrim, do më intereson të shumë dia sfidat cilat janë në Prizren për çdo lloj aktiviteti. Po mendoj sa i përket rinis. Unë po flas. Do doja të flisni nga mendimin. Unë po flas konkretisht këtu në mas gjenerale, ne si sektori rinis jemi shumë aktiv. Jo që unë i takoj këtij sektori ose visari ose ditari këtu, po kanë një diversitet organizatash. Për shembull, AKEA shquhet për aktivitete gjithëpërfshirëse, edhe pse punon edhe me edukim edhe me arsim i ndërthur. Ojo që thy për shembull është bën një lloj trendi organizimit barkampeve. Pastaj kemi qendrën rinor që ofron shërbime rinor dhe që është njëna prej organizatave më të vjetra rinor që vepron në Kosovë. Do të thotë ka laramani. Edhe kemi pas mbështetjen e zyrtarit të rinis. Normalisht problem më i madh është mbështetja që ndryshme për gjitha organizatat rinore, qoftë sidomos nga institucionet, por edhe nga donatorë tjerë që në mënyrë graduale po ikin dhe po e lanë pas sektorin e rinis. Jo, tjerë, mbështetësit që i hasni jo? Pa dyshim se kjo punë nuk është e lehtë të merresh me aktivitetet, me angazhimet që e preokupojnë rinin në një vend ku ka probleme shumë elementare, thelbësore, qoftë ekonomike, politike, sistemi gjyqësor e tjera, është një sfidë në vete. Është edhe një lloj, nëse mund ta quajmë, një luks në kuadër të krejt këtyre sfidave që na preokupojnë. Unë do të ndalesh atë sfidat e përgjithshme që e preokupojnë rinin kosovare, po edhe atë prizrenase, ta zonë mungesa e cilësis në arsimin kosovar, është njëra ndër brenga që pastaj po reflekton edhe në rinin e Kosovës, po reflekton në ngritjen e kapaciteteve të saja në nivelin e dëshiruar që do duhej të ishte krahas qoftë vendeve të rajonit, qoftë edhe shteteve me të cilat aspirojmë të jemi bashkë, në këtë rast shteteve të bashkimit evropian. Mungesa e edukatës dhe dhënjes e edukatës në përshkolla, se ne mund të krenojme që kemi shumë shkolla, shumë universitete dhe mund të ketë arsimim në to, me gjithse mbetet për dëshiruar edhe më shumë ngritja e nivelit arsimor. Mirë po çështë edhe shumë thelpsore, aspekti edukativ, po thuj se nuk është fare prezent, apo është fare i zbeht në shkollat tona. Andaj edhe se cili duhet të mundohemi që atë zbrastir që e krijon kjo gjendje, të mundohemi si pas kapaciteteve tona të plotsojmë. Ne si organizat konkretisht çdo muaj të zëmë që tre vjetë e diçka, botojmë një broshur shumë të vogël, 4 faqeshe, që uroj që të rritet edhe më shumë tirajit tyre, dhe shpërndajmë në përgjitha shkollat e mesme edhe në fakultetin e Prizrenit, në Universitetin e Prizrenit. Kjo broshur që të mesaje rinore, dhe në pikat të shkurtra ka në të mesaje edukative, informata, këshilla e tjerë, në mënyrë që sa do pak ta kemi edhe atë aspekt të edukimit. Po ashtu çdo muaj i vendosim edhe plakata mujore me thënje të ndryshme të karakterit edukativ dhe arsimor. Kemi organizuar disa seminare ku kemi sjell profesionistë të ndryshëm, seminare të cilat kanë pasur të bëjnë me motivimin e studentëve, me suksesin e kështu me radhë, të cilat kanë qenë ashtu siç e potencoi edhe kolegu në mënyrë interaktive, ndoshta vërtet ligjërusi ka pas një kohë pak më të gjerë që ta prezentoj programin dhe njohurinë e vetë, mirë po qëllimi ka qenë që të gjithë të rinë të inkuadrohen dhe në fund të dilet me konkluzionet të caktuara për problematikat që janë shtjelluar aty. Patjen, ju Bisar, cilat ishin jo mështësit? Për të mos jemi frazuar, do në fjallë të kolegë, unë përnallë vetëm në konceptin e kësa që kur një ri, sa që në do këtë në krynë universitetin dhe tregu i punës sëshma, apo kërkon spaku 2 vjet apo 1 vjet përvojë varësisht prej kompanisë e cila ai synon për më punësu, edhe kjo
më së miri do të arrijë nëse veç këta tri domethënë kishin më angazhuar përmes aktiviteteve të tilla siç janë këto organizata rinore, e cilat aktivitete do të shtonë domethënë aftësitë e triut për si në komunikim, si në zgjidhjen e problemeve të ndryshme. Një sfidë ne që kina para pa përveç tjera është edhe në shtyllën tonë të shkëmbimit, ne mundohemi që të këtyre trive përmendon mundësi sa më tepër për të marrin pjesë në programet të cilat realizohen në gjakundin në Evropë. Këto që do të thonë kanë qëllimin në nxitjen e lëvizjes së trio të pas parasysh që njëri kosovare ka shumë të vështirë me lëviz, me dalë jashtë për me marrë një përvojë tjetër prej shokëve të tij që janë në region sot. Edhe ne tentojmë që përmes programeve ndryshme të organizatave të rriteve tjera studentore që jemi të kyçura në Evropë, tipet një trio të kosovar, do të thonë mundësia e dialogut, bashkëpunimit me një tri tjetër qoftë në Universitetin e Aachenit në Gjermani ose në diku në Evropë tjetër. Edhe këto përvoja pasaj me ato përvoja, me ato eksperiencat kthehet dhe ti shkëmbej apo dhe ti përdor në jetën e ti qoftë profesionale, qoftë personale. Do më thonë, sfida e parë është lëvizja e lirë e çdo triu kosovar. Tjetër, përveç kësaj është edhe mbështetja e vazhdueshme, do më thonë, e projekteve të cilat ne i kemi, mirë po dhe është, nështë kjo sfidë realisht neve në bëndë që për mu, për mësë kësaj sfidës neve në bëndë që për mu zhvillu ma tjepë, për me kërku edhe ma të tjetë për mësë me qenë dhe këm kryqë, apo duar kryqë dhe për me vazhdu. Paka shumë këto jenë. Pa, një dhe tani kemi i blokën e marketingut dhe vazhdojmë prapë. Shikues të nderuar, vazhdojmë me marketingun dhe kthehemi përsëri në studio. Doni të dini pse në temia lajen shumë shpejt, madje edhe me ujë të ftohtë? Sekreti im është Mr. Clean. Mr. Clean, perfekt për pastrimin e yndyrnave të djegura. Mr. Clean nuk mbaron me kaq. Ai kujdeset që edhe banjo ime të shkëlqej. Unë flokët e mia i laj me shampon Natyra. Pra ndaj shkëlqenjë kështu, për pastrimin e kuzhinave dhe banjove tuaja. Perfekt për pastrimin e yndyrnave të djegura. Flok të shëndetshëm me Natyra. E Rabi, kujdeset për ju dhe për shtëpin tuaj. Shiten shtëpit me lagjën e re në Prizren. Shtëpit janë super moderne. Projekt Gjerman me sipërfaqe 200 metra katror. Qelësat në dorë. Mundësia pagesës me kiste. Firma Teknika 2000 në Prizren bën furnizimin dhe montimin ashensorve të ndryshëm. Teknika 2000 ju ofron ashensor të peshave të vogla për kuzhinë, ashensor të peshave të mëdha, si dhe ashensor për transportin e njerëzve në përbanesa. Ashensorët janë të licencuar nga firma italiane Silm Italia, si dhe janë të sistemeve elektrike dhe hidraulike të teknologjisë së fundit digitale. Teknika 2000, punimet i bën në tërë teritorin e Kosovës, me përmasa si pas kërkesës suaj, deri në 8 kate. Teknika 2000, deri më tani ka kryer punimet e shumta në për objekte të ndryshme të kompanive më të njohura në Kosovë. Teknika 2000, kryen edhe konstruksionet të ndryshme metalike. Plus Production. Gjerimi i dasmave dhe ahengjeve në mënyrë profesionale. Ide brillante, përvojë shumë vjeçare. Ne gjerojmë çdo ditë, por ju keni dasëm vetëm një herë, prandaj besojini përvojë sonë. Ahengjet tuaja kanë vlerë për ne. Produksioni Plus, që dasma juaj të jetë një kujtim edhe më i bukur. Kompania Besacom është përfaqësuese e pllakave të qeramikës dhe sanitarisë italiane dhe spanjolle me shumicë dhe pakicë. Kjo kompani në bashkëpunim me brendet më të njohura italiane dhe spanjolle ju ofron një gamë të gjerë të pllakave të qeramikës, granitit dhe porcelanit. Që shtëpia juaj të shkëlqejë dhe të duket sa më bukur, atëherë drejtohuni kompanisë me prestigjiozën e Kosovë, Besacom.
Kompania Besacom gjendet në kilometrin e 7 të magistrales Prizren-Prishtinë. Besacom, plotësoni ëndrrën tuaj. NTP West Star, e themeluar në vitin 2012, është kompanie cila merret me prodhimin dhe montimin e kornizave metalike zvicrane. Po ashtu, kjo ndërmarrje posedon edhe fabrikën e prodhimit në Zvicër, Atstal Sargen AG, ku bën prodhimin e të gjitha llojeve të kornizave metalike me cilësi të rangut më të lartë botëror. Ne posedojmë dyert të kompanive gjermane, zvicrane, slovene dhe çeke. Kompania jon të gjithë klientëve të vet u ofron transportin falas deri tek vendi ku ju dëshironi. Për të gjitha prodhimet tona ju ofrojmë garancion 2 vjeçar me dokumentacion të plot. Në kilometrin e parë të rrugës magistrale Prizren-Gjakov, në lagjën Arbana, ju mirëpret ndërmarrja Agrokop 2 me botën e magjishme të luleve. Këtu mund të furnizoheni me qindra lloje të luleve për ambientin e brendshëm dhe të luleve sezonale për kopshte, terraca dhe balkone. Agrokop në Prizren ju ofron farera dhe vazo ekskluzive për lule, si dhe bredha dhe lloje të ndryshme të drunjeve për kopshte. Ejani në botën e luleve dhe bëhuni pjesë së saj. Përjeto botën e luleve. Kompania Renelo Altairi merret me ndërtimin e rrugëve, trotuareve, kanalizimeve dhe ndërtesave të banimit. Ne posedojmë lëndën e parë si separacionin e rrërës, bloka dhe elemente të betonit. Kompania ka në dispozicion 3 betoniera, një në Prishtinë dhe 2 në Prizren, laboratorin modern, si dhe bazën asfaltit më modern në Kosovë, prodhimi vitit 2011. Prodhimet tona janë të certifikuar me ISO standarde 9001. Ne ndërtojmë Kosovën Europiane. Renelual Tahiri. Qendra tregtare Beli në lagjën Arbana, tani më e njohur për ju, ofron në shërbime të shumta për të gjithë klientët, përveç marketit që gjendet në katin e parë. Në katin e dytë ju ofron këpucë e atletet të ndryshme për meshkuj, këpucë për femra si dhe garderob me modelet më të reja të tekstilit nga firma e njohur turke. Qendra tregtare Beli për të gjithë klientët ofron mall të ri, çdo të martë dhe të enjte, nga të gjitha modelet e tekstilit. Qendra tregtare Beli, gjithmonë pran jush. Kako bi naša opština imala bolju uličnu rasvetu, parkove, puteve i druge usluge? Ja sam platila moj porez na imovinu. Platite vaš porez na imovinu za bolje usluge. Risi, risi, risi. Saloni ceramikës Aldex, tani edhe në Prizren. Aldex është adresa vetëm në Kosovë për ceramik cilësore nga brendet më të njohura botërore me çmime ekstra të volitshme. Aldex mendon për cilësi, shije dhe dizajn, sipas kërkesës suaj për ceramika. Në Aldex mund të kompletoni kërkesat tuaja ndërsa ne mendojmë për ju. Aldex, tani edhe në Prizren, në rrugën Tirana, tek kompleksi Fat Group. Shikues të nderuar, ne jemi rikthyer përsëri në studio. Vazhdojmë bisedën me të ftuarit e mi. Vazhdojmë me ditarin. Ju bani ligjërata dhe diskutimet ndryshme me tema të ndryshme, politike, ekonomi, sociale. Një nga temat që më zhduk interesante është roli dhe misioni njeriut në tokë. A mundesh me fol diçka më shumë rreth këtij diskutimi, çka saksisht? Pa dyshim se njeriu ka një mision që vjen në tokë. Nuk është një krijesë e rastësishme këtu, meqense dallohet nga gjitha krijesat dhe qenjet e tjera në gjithësi, sepse është veçuar me dhuntin e arsyes, logjikës, mendjes, ndjenjave dhe përbën një tërësi në vete apo një botë në vete. Dhe temat të tilla të cilat në kuptimin e parë mund të duken ndoshta edhe paksa më filozofike, mirë po që kanë të bëjnë shumë me realitetin në të cilin ne jetojmë dhe me atë segment të edukimit për cilën e përdorëm më herët, edhe kjo ligjërat në kuadër të shumë ligjëratave të cilat ne i mbajmë, që konkretisht ne çdo javë ditëve të martë në organizatën AKEA, në qendrën e organizatës AKEA, kemi nga një ligjërat me tema nga më të ndryshme. Edhe kjo ka qenë një ligjërat e cila ka trajtuar se çka duhet të veproj njeriu gjatë jetës së vetë. Konkretisht jemi fokusuar në rolin e rinis, si të stimulohet rinia që të veproj, si ta ketë elementin e vullnetarizmit që u përmend pak më parë, dhe cila është pritja
e rinis karsi gjeneratave më të vjetra. Po ashtu, ne në kuadrë të ligjeratave javore kemi trajtuar edhe tema shumë të nduar nduarta. Kemi pasur mysafir mjaft eminent edhe nga fushat sociale, nga fushat politike, me gjithë se nuk kemi ftuar politikan, por njerës të cilët janë ekspertë politikës për të trajtuar zhvillimet e vendit, zhvillimet që kanë të bëjnë me tema si bota, jeta, pastaj globalizimi, integrimet evropiane, identiteti i banorve këtu, kombi, adheu, e kështu me radhë. Andaj mundohemi që qendra jonë kulturore të jetë një vatër ku diskutohen temat të ndryshme dhe mund të gjej veten një pjesë e madhe e shoqërisë Prizrenit. Visar, ju kene bashkëpunim me një organizatë italiane. Dhe doja di saksisht cilat janë aktivitetet ose projektet e përbashkëta. Po, me organizatën që punojmë qëtë organizata italiane IPSIA në Kosovë. Kjo është organizatë e cila është themelu prej vitin 1985. Përveç se ka selin e saj në Kosovë, ka edhe në Shqipëri, në Gjërkundi, ka edhe në Amerikën Latine, në Afrikë dhe vende tjera. Për momentin, projektet që i realizojmë së bashku janë kurset e gjuhëve tuaja. Gjithashtu organizojmë edhe disa kampe verore, ku qëllimi është që sjellim vullnetarë prej Italisë dhe edhe si vjet do të realizohen tri kampe të ndryshme. Një në Dragash, ku tentojmë të bëjmë aktivitete me nxënësit e shkollave, duke pas parasysh që nxënësit e shkollave fillore gjatë 3 muajve të verës janë shumë pasiv dhe ne shfrytëzojmë këtë rast që të sjellim diçka rrisi, të sjellim disa aktivitete rekreative, animacione ndryshme, edukative me këto tri. Në Dragash, qëllimi është të vijen dy nxënësat të shkollave qoftë komunitetit Goran dhe komunitetit Shqiptar. Pasaj realizohen kampet në Prizren dhe në Hoqë të Madhe. Dhe në fundi është në Gjakov, në quhet ajo fshati apo një lagje bërkac që kryesisht jetojnë të komunitetit egjiptian. Përveç këti bashkëpunimit, kemi pas edhe bashkëpunimit ndryshme në realizimin e projekteve të ndryshme. Njëra për tyve ka qenë edhe njëra projekteve tona të fundi që kemi ka pas të bëj për edukimin shëndetësor. Është fjalla për edukimin për HIV/AIDS, i cila është realizu në bashkëpunim me organizatën IPSIA dhe projektin edukim.net. Dhe të spëti për momentin jënë këto që pëmë binë mendë. Lotrim, pashë para disa dite, nësë nuk gabëj, keni arritur një marveshje me parlamenti studentor në Universitetin e Prizrenit. Saksisht ishin tema, dhe më thonë, një marveshje me interes të fushave, misioni dhe veprimtaria të studentave. Dhe të e di, ka një projekt saktum për këto interesat studentave, apo enda është vetëm një marveshje? Po, është e vërtet, kushtimisht duke qenë ne si një qeveri e rinis dhe si një strukturë përfaqësuese e rinis, ne mundohemi që veprimtarin ton të shtrim në të gjitha ato institucione dhe ato hapësira ku frekuentojnë të rritë. Në këtë segment edhe Parlamentet Studentore në Universitetit Publik Prizren si një organ përfaqësues i studentëve në universitet, përfaqëson një institucion vete cili mbron interesin e studentëve rrjedhimisht trive që studiojnë në Universitetin Publik të Prizrenit. Edhe ne si dy mekanizmat përfaqësues të dy kategorive më të rëndësishme faktikisht trive, arritëm një memorandum bashkëpunimi dy palësh me cilin zotohemi që do të bashkëpunojmë ose do të avancojmë bashkëpunimin tonë në fusha ku preket veprimtaria, domeni veprimtarisë, këshillit lokal veprimit rinor, po edhe Parlamentit Studentor të Universitetit Publik. Pra, alkës shumë arritjeve tona të prekshme edhe konkrete jashtume edhe këtë marveshje cila veç ka fillu të implementohet në praktikë, edhe besojmë që në të ardhme në afërt do të avancojt edhe më tutje. Realisht, përfaqësuesi i Parlamentit Studentor, tashë tutje pritë tjetë edhe përfaqësuesi në këshillin lokal veprimit rinor.
Gjaja tjetër që dua ta potencoj këtu dhe që e kam potencuar edhe herat e kaluame në emisionet televizive dhe radiofonike ku kam participuar, është fakti që Prizreni, Komuna e Prizrenit realisht implementon një dokument që njihet si dokumenti i politikës avrinore. Edhe që në fakt paraqet një lloj kushtetute në miniatur të mbrojtjes së interesit të organizatave avrinore, një dokument cilin e kanë hartuar me pjesëmarrje të gjithë përfaqësuesit të organizatave avrinore me një ta që i ashtu rumbullaksim nga ekspertët dhe njohësit e mirë të sektorit rinis, qoftë ata nivelit lokal, apo edhe ata ndërkombëtar. Dokumenti politik arinor është një pronë e komunës e Prizrenit, e cila e implementon dokumentin, falë rekomandimeve të organizatave arinore. Realisht, do aktivitet që zhvillohet në qytetin e Prizren në suazat sektorit rinis është aktivitet që derivon dhe prodhohet nga dokumenti politika rinore. Jetëgjatësia dokumentit kushtimisht ka qenë deri në fund vitit 2013, tash pas konsolidimit të sektorit rinis, pas zgjedhjeve fundit lokale që i patëm në Prizren, pritet që një nga prej objektiva parsor të komunës Prizrenit të jetë artimi i dokumentit të ri të politika rinore që do të përfshijë vitin 2014 deri në vitin 2017. Ana tjetër që desha ta përmend, lidhe me kolegët, unë në këshill lokal si kryetar i këshillit rinis jam i mandatum si përfaqësues i menaxhmentit të qendrës rinis. Qendra e rinis së fundi tash ka realizuar një projekt që është mbështetur nga Banka Botërore dhe që thirret si Kosovo Youth Development Project apo programi për zhvillimin e rinis Kosovë. Njëri prej projekteve më konkrete që ka implementuar ndonjëherë qendra e rinis për shkak që me qindra tri në mënyrë direkte dhe jo direkte kanë përfituar nga aktivitetet e këtij projekti, madje përmes këtij projekti janë sugjeruar edhe disa tri cilët kanë sensin e qenurit ndërmarrës, edhe janë mbështetur prej projektit Bankës Botërore si komisioni pavarur nga qendra e rinis do të thotë. Këto ishin pika të shkurtra në lloj ta quajmë rezume edhe ashtu edhe u lidha edhe me pyetjen tënde konkrete. Mirë, do të di për shembull, nëse dikush tjetër kishte më u pyet për jetën e rinis në Prizren. Si kishit më u përgjigj? Realisht, na nuk jemi të jetu në një botë të ëndrave, ose në një botë që aspirojmë të kemi shumë gjëra, ose të jetojmë një ëndër që nuk e kemi realisht. Ne jemi një popull i cili synon zhvillimin, edhe është e keqë që nuk këtë zhvillim nuk e merë përsi për rinia ose gjeneratat e reja. Realisht, menoj që sfida që i përmendën dhe kolegët dhe shok tu janë sfida aktuale, sidomos papunësia që është njëri prej problemeve më senzitive me cilin prekupohet rinia. Unë për vete jam i diplomuar në fakultetin juridike dhe kolegët e mi tjerë që diplomohen ose janë diplomuar problemin e vetëm e kanë si do t'ja bëjmë kur diplomojmë në universitet publik. Aq ka nevojë tregu i punës për një zhvillim sa që shumë tri ne shohim të mirën në aktivitetet kota. Në anën tjetër, sfidë tjetër është edhe liberalizimi i vizave, përmendën kolegët, unë është edhe visare, këtu vitin e kaluam kemi realizuar njënën prej aktiviteteve me kosto më të lirë, po që ka prodhu vërtet një rezultat mirë, ka qenë një aktivitet me nën majtë për ditën e Evropën në vitin 2013, ku me një lloj proteste, me një lloj instalacioni, ne kemi arritë që ta zgjojmë vëmendjen e shumë medjave qoftë në qendrore aty lokale dhe kemi bën një lloj propagande se tritë e Kosovës nuk e meritojnë këtë getoizim që e kanë. Kur tash po dëgjojmë media që Moldavia ka fituar drejtën për nënshkrim marrëveshje me Unionin Evropian, një shtet që qëndron shumë rrapa me Kosovën, atëherë ku mbetet çështja e tritëve të Kosovës? Gjithë ajo motoja e famshme, famoze, gjithë Evropa është në Kosovë, vetëm Kosova vetëm fizikisht ka mbetur në Evropë, edhe jo politikisht. Do të ati nga ti? Mendoj se një problem me të cilin balafaqohet rinia kosovare për shkak të sistemit aktual i cili po mbretron në Kosovë në të gjitha fushat, është edhe vetë defaktorizimi i rinis. Kosova e përmendi edhe leutrimi në aspektin demografik ka ndoshta 50% të popullatës rinore dhe ka një popullat vitale. Mirë po, ja që ai 50% nuk shfrytëzohet në mënyrën se si do të duhej të shfrytëzohej.
shohim se rinia kosovare siç u cek është ballafaçuar edhe me papunësinë dhe kjo pastaj i demotivon ata edhe për arsimimin e mëtejm, sepse para vetës shohin që kanë bariera, çka edhe nëse arsimohen, nuk është se i pret ndonjë ardhme shumë ndritur apo konkrete. Andaj vrejmë se, sidomos me që edhe jemi në këtë muaj ku vetëm janë shpall edhe zgjedhjet, do të duhej së pari si qytetar, po edhe si i ri, ta bëje një kritik të vogël, se pushtetarët tanë, apo gjitha partit, mos them gjitha pjesa dërmuese e partive, e kanë sjellë gjendjen deri në atë mas, sa që të rinjtë duhet të antarsohen në ndonjë parti, si që ndodhte për para për ta marrë librezën e kuqe të partisë komuniste për të pasur një vend pune. Po kjo është e dhimshme me gjithë se është reale edhe sot e kësaj dite, nëse një i ri me gjithë se ka kryer, ka përfunduar një fakultet, ka pas rezultate të mira, ka vullnet për të punuar, me gjithat, ai do të mbetet i jo i faktorizuar në institucionet, të cilat menaxhohen po nga taksa paguesit dhe tatim paguesit kosovar, që në këtë rast janë prindrit e neve të rinjve. Andaj këtu vremi një disbalans mjaft të madhë në mes të asaj se si do të duhet të ishte. Vjen këtë që rinia duhet të politizohet shumë herët, nuk është se rinia nuk duhet të merret me politikë, duhet merret i përcjell zhvillimet politike, se fundja, si pas sloganit të njohur, e nesërmja është të rinjve dhe ata duhet të dinë se çka po ngjet me vendin e tyre, mirë po jo të bëhet një lloj imponimi dhe presioni politik për të ardhur në vendin se ku meritojnë. Visa? Unë se nuk mete edhe shumë për më u cek përveç këtyve, përveç zhgënimit, dhe më thonë që kanë trit në qytetin e Prizrenit, ne në organizatën tonë besojmë se se cili ka margaritart e ti, dhe ato margaritar duhet nxjerru nga thellësia e tyre, dhe ato margaritar janë ato vlerat, ato aftësit, ato një uri që një i ri posedon, dhe mesazhi jonë është që të bëjnë ato që kanë qef, të miren me ato punë që ato i din më së miri dhe të zhvillojnë ato dhe më të tje përmes punës, përmes mësimit, përmes angazhimit të tyre në aktivitetet ndryshme. Se sot njëtë, për shembull, edhe për kundër mos mundësive të shumëta që i kemi në Prizren apo dhe në Kosovë, një shumë tri që vinë nga kjo origjin që kanë zbulu kogja risi apo janë inovator kogja të mirë. Në disa prej tyre që i kemi ftu, do më thonë, në projektin tonë të Barkampi, kanë qenë edhe tri që kanë themelu dhe kanë zbulu robotit ndryshme që janë vetëm Prizren, apo sot njojmë edhe që kanë zbulu barërat ndryshme, kanë produkte ndryshme teknologjike, cilat ne konsiderojmë se i vetëmi produkt për shkak të industrisë jo zhvilluar në Kosovë, produktet e vetëmi cilat tash për tash Kosova mundet me i eksportu jashtë Kosovës janë produkte teknologjike, qofshin ato bazuara në web aplikacione softverike apo tjera, cilat i njëri nuk i duhet asgjë, përveç se të ketë laptopin e tij, të ketë një urinë, dhe të bëj produkte domethënë softverike të cilat mund të shes kudo në botë. Ne vetëm jemi minutat e fundit, unë do doja të marr mesazhin e juaj pasi që veç i përkisni edhe ju moshës rinore dhe jeni të gjithë me aktivitetet rinis. Lotrim, fillo. Neve do të synojmë që në koordinim me sektorin e nis nivel komunës. Partneritetin ton gjatë pjesës dytë këtij viti kalendarik ta shtrim edhe më shumë, edhe bashkë me organizata tjera rinore, qendrën e rinis, AKEN, OECN, thy dhe organizata tjera që janë kualitative, po edhe janë në numër shumë, vazhdojmë këto procese cilat i kemi nisur si sektori rinis në përgjithësi. Unë po du mu lidhë me një çështje aktuale që me përqu edhe mesazhin. Tash jemi në zgjedhje nacionale edhe nuk po du të jem bardhë si propagandës politike, por as duat të tingloj lokalisht, po kisha sugjeru trit e qytetit Prizrenit që kur të përcaktohen të votojnë gjithë ata kandidat
pa marë parasysh si profil politik ose subjekt politik që realisht buron nga Prizreni, që është kandidati i Prizrenit, i qytetit Prizrenit, pa marë parasysh si dhe në platformë politike e përfaqëson. Arsyeja është kështu sepse njëna qendra e dytë më e madhe në Kosovë, realisht qendra që provodhon më shumë të vota për çdo qeveri që funksionon në Kosovë që nga pas lufta, ka mbetë anash kuptimin e përfaqësimit nivelin qendror. Do të thotë nuk kemi përfaqësues në hierarkinë e lartë, qoftë në agjenci shtetërore apo edhe në institucione tjera, qoftë nga dikasteret qeveritare. Është koha fundit që Prizreni të ketë njerëz të vet në pozita kyçe, edhe realisht Prizreni të avancohet edhe më shumë duke pas përfaqësuesit e vet aty ku e meritojnë. Trive të tjerë qytetit Prizrenit ju bëj apel që kanë qasje sa më shumë në aktivitete ndryshme rinore, të largohen prej dukurive asociale që për të cilat nuk kanë përfitim për jetën dhe karrierën e tyre. Edhe për fund, edhe njëherë ju falenderoj juve si emision kreativ që jeni, po ashtu edhe shtëpinë tuaj mediale që siç e përmenda edhe në vigjilit e emisionit, në mënyrë kontinuale ofron një hapësirë konkrete për aktivitetet rinore. Këtu jemi për Prizrenin, Dita. Unë do të dëshiroja që gjithashtu t'ju uroj sukses juve dhe televizionit tuaj. Rinis do t'i bëja thirje që të jetë më aktive në kuptimin e asaj që të përcjell se çka po ndodh në Kosovë në të gjitha segmentet, qofshin ato kulturore, arsimore, politike, sociale apo edhe në fushat tjera, të mundohemi të bëhemi tokë që të ndryshojmë së bashku diçka për të mirë për këtë Kosovë. Unë si përfaqësues i organizatës AKEA do i bëja thirrje të gjithë qytetarëve të rinë Prizrenas që t'i bashkangjiten karvanit të aktiviteteve tona, natyrisht atyre të cilat ju doken më të përshtatshme dhe më të qelluara, të bashkëverpojnë ndërmjet vete dhe i ftoj që aktivitetet tona mund t'i përcjellin edhe në Facebook në faqen AKEA Prizren. Nga aty më përse afer do të njoftohen me të gjitha aktivitetet. Unë edhe njerë ju dëshiroj sukses dhe ju uroj të gjithat mirat për Kosovën. Më që ditë fakti që shumica e trive, si domos në përshkollat e mesme dhe në për shtëpit e tyre janë shumë rebel. Mesazhi im do të ishte më shtatë këtë rebelizm cilën e kanë në këto objekte të vogla ta hedhen edhe jashtë në institucionet e tyre në institucionet vendimarrëse të tyre, domethënë të ketë një rebelizm konstruktiv për arritjen, për zhvillimin dhe për prosperitetin e tyre. Gjithmonë të pas parasysh mbështetjen tonë, domethënë të sektorit rinis, qoftë në mënyrë institucionale apo qoftë personale si visar. Gjithashtu dhe kanar të tri, domethënë me ide të ndryshme, me iniciativa të ndryshme për realizim, mirë po u mungon domethënë me marrë pjesë si në grup, koordinimi apo grupimi i tyre i disa trive, se vetëm atëherë do të kemi domethënë shqiptar nuk njifëmi për punë grupor, është vërtet, mirë po kjo ide domethënë e grupit atëherë të hidhet në pa. Unë ju falenderoj edhe njerë që erdhët. Shikues të nderuar, kaq kishim në përsonte, deri javën tjetër, mirëmbetje.